Pô, como dúvida, logo uma rolas. Um Ronald, um Irafone, um Dogo. Vetë faktit që pi, do me lonë në foli mënyrë shumë sinqertë për futbolin, mos anena. Sa futbolin për qika, që shtë... Ma shkë një zonë atë dhja. Fitore, pse ti, për shembull, është një arsye pse ti s'ka ngu për futboll, pse përvendi, po. Mos i prish fund me a do butra ta di. Amo, ajde e dyta, pse më ngon ty? Pa ja vodi shalt. Ja të mora vesh. Pse më ngon ty të fol për futboll ai Fitore? Po se jam dërmatrollat që foli, që jam mësua dhe pak me najminisht, shtikla, ja, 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 Fitore, e kojtë, ja, dhe provo, se ti si nga cilë, lejë, se ti nga veshën gjyrdush, po, me orë me tirë, që është ka thulti? Kur që është? Me foli për futbol, po, me zinë që a futbol, me Fitore, me foli, që shumë veja të e këqyrë qatë Fitore, të ferezime, që atë, po më doket, ke që ki i punë, të. Ja, ja, na të fina pra nuk të ishi antore të barabartë, stani, shka fiduhet, të fiduhet për kejtë. Po me nej, s'pa duhet me të vetë, po që po thunë që të është ti klap, fistoni, aja, kja. Sa me qash problem me konë që dhe? Jo, po problemi jo kërë zden? Qaja është? A, të më shfalbë se me grajmë të vërë. Po, Fiduhet, qaja është që se dhe, po thua? Po, nuk jeshtë kukull, do me thonë në foli, pëllo me ndimin tem. Ka zdo që gryu futbol, që të do këtë me dalë? Po, kom gryu futbol, ma hollash. Jo, pës, kom gryu nga e kje. As nuk e kom gryu për nga e lendimit, te kom gryu se s'kom pos, kam jam sytë e para. Ja se qik, ja se sa futbol e për qik, atë qështë. Ja, ma, ma shkë gryu një zonë atë dhja. Ty pëse më ngu t'i kosh për futbol? Ti pjanic? Po, tash vetë fakti, vetë fakti që pi, do me lonë në foli mënyrë shumë sinqertë për futbolin, mos anena. Para me? Po, valoj. A po të s'kine vërmanë në dikër të alkoholi, si kjo venisht. Po, ta shone që është vijo punë për muve. Pse, ata tjerë që pëdolin atë me foli për futbol, ta mermelja pi gjamizë dhe bikishës nizën dhe rekla. Nuk punoj me ne, me asni. Mu ka në unë mirë foli, po mdo këtë. E së në bëvë vana i kanë, ku me të rrusë? A di që i ka thonë një hobë, njëse i brëzë. Jo, hajë do të. Jep, ja, gjarë. Që sa së të i gjithë? Fanderit, fanë një pak me një tjetërë, qërë në në bobë, këthe e krytë pak si ke po që sa. Dhe i ta nërej që mikrofonin, se s'mu nga meron më atë nga... I kena kamera dhe ishtë këse që... Jo, jo, ljo të brit me borë vesh, që i ka thonë li holi zemë. Me kojtë nonën, li briti me borë vesh atë ku. U ljo në Afrikë. Shka i ka thonë? I ka thonë të mbukë edhe zemë. Sko fajme, kjo, jepë se kjo e një katonicionë nga, për ka borin atë njejtë. E, ku me atëm, ti, Djoll. Po, pse me mgu mu kur t'folli për futbol, thaë, po, pra shtu ke pyjtë, jam doke. Gjalli mirë i kështë. Po, gjalli mirë, jo? Qërë? Dere kur janisi me folë. Janisi me folë, ta na gjinja ma morë një note. Jo, kini me gjizu me këta, onë zvi asë një emision. Një që përsa ajde. Sëm për bojshë në këtë orbi. Shumë ma mirë që zvi.